Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se vini në këtë transmetim të parë të drejt për drejt për ditën e sotme këtu në Report Televizion, që është emisioni Shtypi i ditës dhe ju. Si çdo ditë tjetër, janë fillimisht gazetat ato të cilat vijnë tek ju të lexuara pra për të parë se çfarë kanë shkruar të përditshme shqiptarë në faqet e para të tyre, ndërsa më tej do të diskutojmë në hapësirën e telefonatave për një temë dite, si çdo ditë tjetër nuk mund të anashkalojmë ose nuk mund ta lëmë pa përmendur aktualitetin politik. Gjithsesi për momentin fokusohemi tek gazetat. Shqiptaria.com është e përditshme, e cila hap këtë pasqyrë Shtypi për ditën e sotme këtu në Report Televizion, e cila ka si kryer artikull të madh. Gjyqtarët e lartë Ariana Fullani braktis drejtësinë për të shmangur vettingun, ikën Zaganjori. Ish antarja e gjykatës së lartë, bashkëshorti Ardian Fullanit largohet nga sistemi. Komisioni i pavarur i kualifikimit ndërpret vettingun ishte emëruar nga Partia Demokratike. Si u rrëzua nga kolegji i posaçëm i apelimit, kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori, problemet me pasurinë dhe rekomandimi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit për ta shkarkuar. Në faqen 2 dhe 3 nga Adriatik Doçi vijnë të gjitha detajet. Më tej ngjitemi në krye kriza në Partinë Demokratike, Ristani godet Bashën, strategjia e tij po na çon drejt humnerës. Ish sekretari i del hapur kundër kreut PD-s, gabua me mandatet dhe zgjedhjet PD e pa përfaqësuar. Na duhet koalicion i ri me amerikanët. Në faqen 7 e gjeni këtë plot shkrimin. Ndërsa më tej 30 qershori, Partia Demokratike nis dorëzimin e bashkive, futet në zyrë i zgjedhuri i parë. Ish kryebashkiaku demokrat Kyçi Derën çmontohet brava, kryetari i ri që u betua tek nën prefektura futet në bashkinë e Devollit, nuk largoi asnjë punonjës. Në faqen 4 vjen i plot shkrimi. Presidenti Ilir Meta letër OSBE-s na ndihmoni të zgjidhim krizën politike, e zbardhur letra në faqen 5. Më tej debati Leret Vasili, teatri armë Bashës për të kërcënuar qeverinë. Artistët vijojnë ngujimin për teatrin kombëtar, Velia i Bashës me që kërkon për ta kushte më të mira, jep uselinë e PD-s me që ligjërisht nuk të takon më. Në faqen 8 vjen i plot shkrimi. Më tej do të lexoni anti-informaliteti, Dena e zbuluam 1600 hotele në e-booking pa regjistrim në tatime. Në faqen 9. Vrasja në Holand, me flamurin e autoktonus bërin në shtëpi trupi i Festim Latos, dhe dosja Hajdari, gjykata e lënë në burg shpërthen Izet Haxhia, shërbëtor të Berishës, shkrim që e gjeni në faqen 11. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Shqiptaria.com dhe të gjithë të titujve kryesor të saj. Do të shkojmë në këtë moment tek e përditshmja panorama që hapet me kryer artikullin Urdhri i kadastrës, shtëpit pa leje, 3 dokumentet për tapin. Agjencia e Kadastrës shpall kushtet e reja për legalizimin e apartamenteve pa leje, 3 dokumentet bazë që duhen për të marrë certifikatën e pronësisë. Në faqen 12 e gjeni këtë shkrim. Më mbroni nga këto e gërsira, Max Velo flet në protest, ky teatr duhet të jetoj. Rama e quan teatrin stall, Velia e kërcënon Partinë Demokratike, t'i jap shqupin. Në faqen 6 vijojnë reagimet për godinën e teatrit kombëtar. Më tej Meta apel 3 artistëve për zgjedhjet më 13 tetor, letër OSBE-s për krizën. Në faqen 2 dhe 3, Basha pro datës së presidentit. Kaos në Devoll, Rama skem për shkarkimet në ish bashkitë e djathta që Partia Socialiste mori në veri. Në faqen 4 dhe 5, dhe vettingu ikën Zaganjori, edhe gjykata e lartë shkrihet si kushtetuesja, shkrim që e gjeni në faqen 7. Në suplementin Panorama Plus do të lexoni zhdukja misterioze e Flori Mumajesit, problemet me bizneset që nga padit në gjykate deri tek sekuestrut. Panorama Plus, çfarë fshihet pas dhunës së Tresi Sedinit, flet vajza që futi në sherr Feron me të dashurën, nga faqja 13 deri në faqen 20, këto dhe të tjera shkrime nga bota roz. Izet Haxhia përplaset me gjyqtarët jeni të udhëzuar nga Berisha. Në faqen 9 i refuzohet liria i shtrupërojës së Sali Berishës. Opinionet e ditës vijnë sot në faqen 23 dhe 22, pas puna e një kryeshërbëtori nga Aurel Plasari. Kryeshërbëtori ka gabuar përsëri, ai e meriton të thosha që ka gënjur, ka mashtruar, ka manipuluar, por po ja kursej ende fytyrën duke thënë se ka gabuar. Të cituar nga mediat, lexoj që lidhur me korpusin kulturor historik në cilin funksionojnë sot teatri kombëtar dhe teatri eksperimental, ai është përgjigjur një qytetari me avazin e Dopolavorus. Në faqen 23 pra vjen ky shkrim, ndërsa më tej Astrid Cani sjell teatrin na pastroi nga spastruesit. Një marrëveshje u arrit, një besabes mes aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe opozitës. Kjo arritje është rritje, duket pra si real deal. Në faqen 22 e gjeni shkrimin.
Me kaq titull ndahemi edhe nga faqja e parë e panoramës për të parë së bashku një tjetër të përditshme, bëhet fjalë për Mapo Weekend, që për sot hapet me kryerartikullin Betejë për teatrin apo për demokracinë. Ky është shkrimi i madh i ditës së sotme, i cili shoqërohet edhe me një karikaturë nga Bujar Kapexhiu, ndërsa më tej përplasjet për teatrin kombëtar kanë hyrë në një fazë të re. Gazeta e njohur gjermane Frankfurter Allgemeine shkruan se protesta për teatrin vjen pas protestave studentore dhe atyre opozitare. A shkon kjo kaos për të mbrojtjes së një godine, cilët janë skenarët që na presin? Flasin Robert Budina, Neritan Liçaj, Larit Vasili, Romir Zalla dhe Grida Duma nga faqja 3 deri në faqen 5. Më tej të lexoni profil nga Blerina Gjylameti, rënja që tregon guidën e re si bëhet karrierë në Partinë Socialiste. Mapo letrare, intervistë Juan Asensio, Juda figur komplekse. Kritik nga Mark Simoni për një puthje u shëmtroja, in memoriam Ernest Koliçi, Anmiku në Shtypi dhe poezi nga Adriatike Lami, Tango në prill, në faqen 10 dhe 11. Më tej të lexoni privatët e energjisë, shkëlqimi i heceve me koncesion, aty ku parat rrjedhin nga uji, e gjeni pra në brendësi edhe këtë shkrim. Më tej komenti në faqen 8, paga minimale e zotron punën sepse e zotron veten, nga Albert Spahiu, koment në faqen 8 nga Alessandro Campi, çfarë po ndodh me demokracinë. Kreu i shtetit, Meta i shkruan në SBS, ndërmjetësoni zgjedhjen e krizës politike. U bë thirrje tre artistëve të japin fund këtij absurdi, të marrin masa për zhvillimin e zgjedhjeve më 13 tetor. Opinionin faqen 2, Gentian Gaba, Aleanca e teatrit si antidot ndaj aleancës së qelbësirave, shkrim pra që e gjeni në brendësi. Nga ballina e Mapo Weekend do të shkojmë tek e përditshmja tema, e cila hapet për sot me kryerartikullin Ilir Meta kërcënon evropianët me trazira ballkanike. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni. Presidenti i shkruan në SBS që të bin dramën për mbajtjen e zgjedhjeve më 13 tetor. Në faqen 4 dhe 5 e lexoni të plot këtë shkrim. Ndërsa më tej do të lexoni, Lëvizja Socialiste për integrim kundër Partisë Demokratike, jemi gati të ulemi në tryezë me Ramën në faqen 4. Suplementi Antena brenda familjes, Jari i propozon Lulit të përdorë aktorët e teatrit për të bllokuar bashkitë e Partisë Demokratike, dhe historia tronditse nga Shqipëria komuniste, si më denoncoi nëna ime në faqen 10 dhe 11. Arben Ristani shpërthen kundër Bashës, Partia Demokratike nuk ngjit më me këtë kryetar, po shkojnë drejt humnerës. Na duhet bashkim dhe koalicion i ri me amerikanët. Ish numri 2 Partisë Demokratike Arben Ristani përmes një përgjigje publike për këshilltarin mediatik të Lulzim Bashës, Agron Gjekmarkaj, evidenton situatën kritike në Partinë Demokratike në faqen 4 shkrimi. Fundi pa lavdishëm i Xhezair Zaganjorit, pasuria e pa justifikuar nxjerr jashtë sistemit kryegjyqtarin. Komisioni i posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra kryetarin e gjykatës së lartë Xhezair Zaganjorin. Problemet me pasuritë e paluajtshme, si dhe mungesa e të ardhurave të ligjshme për shkollimin e 2 fëmijëve të tij në Britaninë e Madhe e kanë skarcuar nga sistemi. Jetëgjatësia derisa vjeç pritet të jetojnë shqiptarët të parët në rajon dhe si rënditemi në Evropë. Shqiptarët pritet të jetojnë mesatarisht deri në 77.9 vjeç, ku femrat pritet të kenë një jetëgjatësi 4 vjet më shumë se sa meshkujt, sipas të dhënave që janë publikuar nga Eurostat për pritshmëritë për të jetuar kur lind në faqen 11. Lexojmë editorialet dhe opinionet e ditës. Editoriali mban titullin Gënjeshtër re kismet i ri dhe vjen nga Merobaze në faqen 8. Bashkia e Devollit që deri më sot drejtohen nga Partia Demokratike, sot ka një kryetar të ri, të cilit ju desht të ndëronte Çelsin e derës për të hyrë brenda. Betimi i Lulzim Bashës për të mos dorëzuar bashkitë që drejtohen nga Partia Demokratike u shfaq në Devoll në faqen 8. Më tej Pullumkulla, sot ndeshjen do ta bëjmë në fushën e teatrit. Më treguan se një plak nga Alliasi në shtratin e vdekjes me fjalët e fundit pas ka thënë: "Po mbyll syt i lumtur që atë binën e teatrit e lash në këmbë" në faqen 8. Më tej Alfred Peza, i Lulzim Basha dhe loja e strucit me 30 qershorin, që kur Lulzim Basha nuk ka kuptuar asgjë nga 30 qershori, kjo është shumë e thjeshtë për të kuptuar. Mjafton të dëgjosh e lexosh se çfarë thotë dhe beson se nuk i kanë nxjerrë akoma asnjë mësim në faqen 9. Dhe më tej Albert Nikolla, inteligjenca proletare kundër teatrit të ri, reformës në drejtësi apo kundër Ramës.
Në faqen 9 të gjeni edhe këtë shkrim me të cilin ndahemi nga Gazeta Tema. Dhe nga e përditshmja tema do të shkojmë tek faqja e parë e gazetës Dita, e cila mban krye artikullin ekskluzive nga Idajet Beqiri apo ndikon Argita gjyqin e Izetit. Ky është titulli kryesor. Çfarë ndodhi dje në gjykatën e Tiranës me ishtrupërojën e Berishës, incidenti me gjykatësin dhe nxjerrja e tij nga salla me forcë, përse Haxhia përmendi Argita Berishën. Ai takonte njeriu problematik që di shumë të dilte dje nga burgu, çfarë përmban sipas avokatit të tij Beqiri marrëveshja e ekstradimit me Turqinë. Pse ai thotë që Izeti nuk mund të qëndrojë në celi tok me Saliun, po ai sa nuk mund të qëndrojë së bashku në liri këta dy njerëz, dhe se vetëm reforma në drejtësi do ta zgjidhë këtë çështje. Në faqen 3 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Cili do të jetë rivali i Trump për presidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Ekskluzive e shtuna e Janush Bugarskit në Dita, 3 nga 4 kandidatët kryesor demokrat janë shumë më liberal se sa kandidatët e fundit presidencial. Joe Biden ka shanset më të larta për të mundur Trump. Në faqen 2 e gjeni shkrimin. Shkarkohet Xhezair Zaganjori, pasuri që e dogje në faqen 5 dhe a do dalin bashkiakët e djathtë nga zyrat, analiza në faqen 7. Mëtej do të lexoni Arbenduka, teatri, shteti, privati dhe koha, kur fjala teatr kishte kuptim, vargjet në faqen 6. Në brendësi nga faqja 6 deri në faqen 7 do të lexoni ata që firmosën me Lulin nuk janë artist por lecka, nga Kristian Zara, dhe i dashur kryeministër i lartë është edhe plepi por e dhjesën sorat nga Medi Malkaj, shkrim që gjeni në brendësi. Në faqen 14 do të lexoni gara Universiteti Politeknik, tabela me koeficientët e miratuar, formularin e gjeni në brendësi. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Dita me të gjithë titujt kryesor të saj, cilën do e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja koha jon që hapet me krye artikullin. Sultani Rama pushton Bashkinë e Parë të Bashkës. Ky është krye artikulli për ditën e sotme, ndërsa do të lexojmë së bashku të tjerë shkrime. Pas rënies së kalas demokrate të Devollit, ushtria e rilindjes me fermanin e kryeриlindasit në dorë do të vijojë drejt Përmetit, Gjirokastrës, Beratit, Mallakastrës, Kamzës, Lezhës e tjerë. Synimi final është që të mbërri deri tek muret e kalasës Shkodrës. Rrugtimi i ushtrisë së rilindjes ka parashikuar që veç profesionistëve në hapjen e bravave përdorin përçarjen dhe çdo mjet tjetër brenda radhave të luftëtarëve demokrat, shkrim që e gjeni të plot në faqen 3. Mëtej do të lexoni Basha zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe lokale në një ditë pa Ramën kryeministër. Në foto kryedemokrati dje gjatë një takimi me qytetarët në Sarandë. Presidenti Ilir Meta letër OSBE-s ndërmjetësoni për dialog politik gjithëpërfshirës në Shqipëri. Në faqen 7 e gjeni këtë shkrim, ndërsa mëtej keni mundësi të lexoni mediat gjermane, projekti i teatrit kombëtar, vjedhje e pronës publike, shkrimi plot në faqen 8. Kritika OSBE kundër Ramës, Shqipëria të mbrojë lirinë e Shtypit, shkrim që gjeni në faqen 7 dhe në faqen 10 do të gjeni teatri si fest nga Luan Rama. Mëtej Partia Demokratike, Shkodra s'mund të qeveriset nga pakica e 6%-shit dhe nuk do t'i dorëzohet krimit, flitet për bashkinë në faqen 5 dhe në faqen 9 do të lexoni nënkryetaria e LSI-s Serisa Xhixho, ligji fusha për shembjen e teatrit është anti-kushtetues. Koha jon na çon në këtë momente tek një tjetër e përditshme dhe të gjithë shkrimet kryesor të saj. Do të bëhet fjalë pra për një tjetër gazetë, do të lexojmë ato se çfarë është shkruar në ballinën e saj. Bëhet fjalë pikërisht për gazetën Sot dhe të gjithë titujt kryesor të saj. Gjyqtarët që shpëtuan Ilir Metën nga afera 700.000 euro shej shmangën vetingut, ndërpriten verifikimet për fullanin Zenelaj në shpërbëhet e gjithë trupa gjyqësore. Në faqen 2 dhe 3 keni mundësi ta lexoni të plot këtë shkrim. Mëtej shkarkohet nga detyra Xhezair Zaganjori, kolegji i apelimit të rrëzon vendimin e Komisionit Pavarur të Kualifikimit, ja si pasuria fundosi kreun e gjykatës së lartë. Ky është një tjetër shkrim të cilin keni mundësi ta gjeni sot në brendësi, ndërsa mëtej do të lexoni pas shkarkimit të Dipmir Bushatit, Erdogan kërkon spastrimin e gylenistëve, ministri turk kërkes Ramos të mbyllen shkolla, banka, portale dhe kolegje. Turqia nuk ka ndërmend të heqë dorë nga shfarosja e mbështetësve të Fethullah Gülen, në vendin tonë ka shumë përfaqësues të tij dhe institucione arsimore kryesisht, që kur ndodhi krizja e madhe mes Erdogan dhe Gülen, ka patur kërkesa të vazhdueshme ndaj Tiranës të ekstradojë përfaqësuesit e shoqatave Gülen dhe të mbyllen të gjitha institucionet e drejtuara prej tij, një shkrim që e gjeni në faqen 6.
Mëtej keni mundësi të lexoni, gjykata refuzon lirimin, Izet Haxhia shpërthen në akuza, drejtësia e kapur nga Meta dhe Berisha i kanë ende të shtrirat tentakulat. Shkrimi në faqen 5, mëtej skadimi i afateve dhe refuzimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve alarmon Metën, kërkon të nisin përgatitjet për 13 tetorin, LSI del hapur kundër Partisë Demokratike. Në faqen 7 shkrimi, refuzimi i 13 tetorit nga ana e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, por edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ka alarmuar presidentin Meta. Kreu i shtetit ka ndryshuar datën e zgjedhjeve vendore, por zhvillimet e drejtanishme po tregojnë se mbajtja e zgjedhjeve në 13 tetor është thuajse e pamundur. Furtunë në bashkitë drejtuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, Rama urdhër të nisë verifikimi për punonjësit, ja kush rrezikon shkarkimin. Reforma në administrat duket se do të zbresë edhe në bashkitë drejtuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar ditën e djeshme një takim me drejtuesit socialistë të qarqeve të veriut të vendit, të cilët i ka në patronazh me ndarjen në faqen 8 e gjeni shkrimin. Ngritja e strukturës posaçme antikorrupsion, çështje ditësh, konfirmohet në detyrë dhe Klodian Braho mbyllet vetingu për kandidatin Altin Dumani. Struktura e posaçme antikorrupsion do të ngrihet për punë ditësh. Prokurorët që kandidojnë për në prokurorinë e posaçme janë kualifikuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, po e kalojnë njëri pas tjetrit procesin e vetingut. Shkrimi në faqen 4. Kontrolli i lartë i shtetit jep alarmin për strehimin social, bashkita sipas në 10 vite, ja si është abuzuar me çmimet e apartamenteve. Kontrolli i lartë i shtetit ka dhënë alarmin sa i takon strehimit social. Muajt e fundit qeveria ka miratuar shumë vendime për këtë çështje, por duket se ky proces ka probleme. Shkrimi i plot në faqen 10. Amerikanët zbardhin detajet, ja si Nikita Hrushov vendosi të vizitojë Shqipërinë dhe si Enver Hoxha shkarkoi Liri Belishovën dhe Haki Toskën në faqen 12 dhe 13. Skandali i Veneto Banka, gjykata rrezon tentativat e SGA dhe Transit për të rrëmbyer pronat e shqiptarëve, refuzon ekzekutimin e kolateraleve në faqen 9. Koment dhe analizë në faqen 16 dhe 17 nga Kristo Mërtiri, zotrinj antikomunist, ndaloni pak tek një lëndin në hyrjet përmetit. Besi Bekteshi, tesera e artistit ose tragikomedia patetike e mërzitshme sot, dhe Pandeli Bardhi, ta prishim apo mos ta prishim ndërtesën, skeqi më i fundit teatral, pra një shkrim të cilin keni mundësi ta gjeni në brendësi dhe me cilin në fakt ndahemi nga faqja e parë e gazetës sot për të shkuar në këtë momente tek e përditshmja Telegraf dhe kryerartikujt e saj. Mos lejoni gangsterët të drejtojnë nga burgjet është shkrimi i madh, publikimi i audiopërgjimeve të Bild ku zyrtar të lartë bashkëpunojnë me njerëzit e botës së krimit për bler votat, ka shqetësuar shumë edhe partnerët ndërkombëtar, të cilët e kuptojnë se shteti është inkriminuar, saqë të burgosurit drejtojnë operacionet e tyre të krimit të organizuar nga pashekurave. Ambasadori i Britanisë së Madhe në Tiranë, Duncan Norman, presioni është faktor kryesor në luftën kundër krimit të organizuar, një pikë që shpesh anashkalohet në faqen 3 e gjeni shkrimin. Mëtej keni mundësi të lexoni, Ministrja Besa Shahini, punësimi i 1000 studentëve në shtet, sfidoi qeverinë për të qenë më kreative dhe më e hapur ndaj të rinjve. Në faqen 7 vjen shkrimi. Kreu i shtetit letër OSBE-s, majoranca po merr gjitha pushtetet, ushtron shantazh ndaj institucioneve, ndërmjetësoni për zgjedhjen e krizës dhe skandali i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas 27 ditësh Denar Biba njofton se sot do të shpahet rezultatin e 30 qershorit, ja si mbijnë flet votimet në dogan. Aktualitet në faqen 3, 5, 6 dhe 8, Frankfurter Allgemeiner, në teatrin kombëtar ndodh vjedhje. Ramush Haradinaj për zërin e Amerikës, Vučić ishte ministër i Miloševićit, Kryebashkia Kuveliaj po transformojmë pra Tiranën drejt së ardhmes dhe lum ankesash të bizneseve në qershor për procedurat e prokurimit. Ekonomi dhe sociale në faqen 8 dhe 9, pastrimi i parave, forcohet kontrolli edhe mbi këmbimet valutore, koncesionarit të kolaudimit do të shtyhet kontrata edhe me 10 vite. Eurostat, populli shqiptar ndër më i shkurtrit në Evropë. Shqiptarët që janë pa dokumente në Angli do të legalizohen. Kryeministri sapo zgjedhur i Anglisë ka konfirmuar në Parlamentin Britanik planin për dhënien e lejes së qëndrimit 500.000 emigrantëve të jashtëligjshëm që jetojnë prej të paktën 5 vitesh në Mbretërinë e Bashkuar. Ja kushtet për të bërë shtetas anglez, një shkrim që gjeni në faqen 7. Misteret e Bilal Xhaferit, pse heshti Enver Hoxha pas arratisjes së shkrimtarit, e vërteta për djegjen e dhomës së Bilalit nga sigurimi i shtetit, letra drejtuar Ramiz Alis dhe torturimi i Temeseikos në faqen 14 dhe 15. Kultur, këngëtari i njohur Vani në bashkëpunim me Kuran Krasnin që sjellin superhitin e verës Boni Mashallah në faqen 12 dhe mëtej mozaik dhe aktualitet. Vepror Hasani,
Bira Koça dhe Milua i fabrikës së Korçës, Shpendi Topollaj, oficeria detar dhe njeriu fisnik Rushdi Baxhaku, një shkrim që e gjeni në faqen 16 dhe 17. Mëtej, Ahmet Demaj, shoqata Labëria ndëron Arben Meksin dhe Avdyl Deromemajn me titullin Personaliteti shquar i letërsisë në faqen 18 dhe 19 dhe mjekësi, kurat dhe recetat popullore për prostatën, stomakun e tensionin, si dhe më njanohen efektet e infarktit në faqen 20 dhe 21. Opinion dhe koment si integrohen shqiptarët të Greqisë pranë Bashkimin Evropian, Miti Almuçi në faqen 10 dhe Evropa dhe gjykatat speciale që kanë dënuar shqiptarët nga hyqmet zane në faqen 11. Ky ishte kryerartikulli dhe të gjitha shkrimet e gazetës Telegraf, të cilin do e lëm pas në këtë momente për të shkuar tek një tjetër e përditshme, pra bëhet fjalë për gazetën kulturore Ex Libris, e cila për sot hapet me kryerartikullin Veton Surroi, shqiptarët sot bashkohen si emigrant në Londër e Stockholm dhe Zyri e New York. Shkrimtar, publicist, politikan e njohur shqiptar, themeluesi së përditshmes më të lexuar në Kosovë koha ditore, Veton Surroi tregon se çfarë po ndodh mes dy vendeve tona, Kosovë dhe Shqipëri. Surroi ka mendimin e tij kritik për dimensionin e lirisë dhe komunikimin mes dy shoqërive, ku thotë se vetmja gjë që i ndan shqiptarët nga njëri tjetri janë vetë ata, ku fëmijët mendojnë që i kanë vënë vetes, ndërsa ajo që i bashkon është se gjenerojnë gjithnjë e më pak shpresë. Një shkrim që gjeni plot nga faqja 2 deri në faqen 4. Mëtej, prirjet e studimit të teksteve dhe autorëve në botimet shkollore shqiptare nga Evalda Paci, fillimet e letërsisë së shekullit 20, e gjeni këtë shkrim. Forum mbi përkthimin, përkthimi heqje dorë nga ëndra e përsosmërisë nga Mimoza Hysa në faqen 5. Bisedë me djallin nga Recep Ferri në faqen 11 dhe ese Padër Shtjefni nga Hyjni Ceka, shkrim që gjeni në faqen 10. Bestik Mustafa nderohet me çmimin prestigjioz Flaiano Literati në Itali në faqen 13. Vlashencata, muzik, gojdhëna dhe shëtitje në Zanfest 3 në Theth në faqen 12. Festivali Prifest, Irena Cahani dhe Arben Bajraktaraj, aktoria dhe aktori më i mirë në faqen 13. Jonathan Franzen, s'do doja të shkruaja gjëra që s'janë letërsi. Kadare në listën e finalistëve për çmimin ndërkombëtar letrar në Ustad për vitin 2020, sinkron dihatjesh nga Dom Gjergjmeta dhe bibliotek si piku i e avulluar nga Delvina Kërluku. Këto ishin në të gjitha shkrimet e të përjavshmes Ex Libris të publikuara në faqen e saj të parë, ndërsa në këtë momente do të mbyllim të përditshmet politike apo ato kulturore për të shkuar tek gazetat me informacione sportive. Është gazeta Panorama Sport, e cila për sot hapet me këtë kryerartikull. Plas tek Partizani, Lerda bën sherr me dy ndihmësit. Ekskluzive e pazakon, trajneri për zë nga stërvitja Dritan Mehmetajn dhe Corrado Sakonën. Incidenti në seancën e dieshme, italiani u kap edhe me lojtarët në faqen 2 dhe 3. E gjeni shkrimin. Mëtej do marrë 560.000 euro, Balaj i jap se zgjodha Austrinë. Sulmuesi i kombëtares firmos kontratë 2 vjeçare me Shturm Graz. Shkodrani fola me Salihin para se të vendosja. Nga hysa tek Cikaleshi, një formacion me valixhe në dorë në faqen 11, ndërsa ky shkrim shoqërohet edhe me një foto të Shkodranit Bekim Balaj gjatë prezantimit tek klubi i ri në Austri, me të cilin kanë nënshkruar një kontratë 2 vjeçare dhe që sigurisht i urojmë shumë suksese. Mëtej Konstantin Kariqi, blofi i parë në Mercato, Tirana largon mbrojtësin në faqen 5 e gjeni shkrimin. Kuksi, ikën Frashëri, gati rikthimi i portierit Koliçi në faqen 7 shkrimi. Zyrtare, luftëtari, Dalipi trajner dhe Duro si drejtor teknik në faqen 6 dhe Shkodrani, Vllaznia rikthen Ramadanin pas 6 vitesh, një shkrim që gjeni të plot në faqen 8. Skarcimet tek Teuta, Progni dhe Bushiç në Kosovë, mesfushori dhe sulmuesi firmosin tek Gjilani. Isli Hidi nuk rinovon me Dursakët. 3 largime brenda ditës, Teuta e sezonit 2019-2020 nis revolucionin. Portieri Isli Hidi, mesfushori Gerhard Progni dhe sulmuesi Tomislav Bushić nuk do të jenë më pjesë e Dursakëve pasi kanë përfunduar kontratën dhe klubi ka vendosur të mos bashkëpunojnë në sezonin e ardhshëm. Lajmi është konfirmuar zyrtarisht dje në faqen 6 shkrimi. Mëtej plani i Takajt Skënderbeu i ri në Korçë janë të ndarë në faqen 4.
Ndërsa do të shohim në fund edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Mercato, goditja surprizë, Milan siguron Leanon në faqen 18. Inter, Zhank, Ngrezërin, mos më quani bebe, Icardi do largohet në faqen 17. Misoria, CR7 spektator, Juve Angec edhe në Korenë e Jugut në faqen 14 dhe Spanjë, Bale për çan Realin, Sher, Zidane Modric në faqen 21. Guardiola pres një mbrojtës së gjysmë në faqen 20. Me këtë shkrime përfundojmë me shtypin e ditës në Panorama Sport. Do të ndalemi pikërisht tek një lajm I cili gjendet hapësirë në të gjitha të përditshmet shqiptare, një zhvillim mjaft I rëndësishëm në fakt sa I takon reformës në drejtësi dhe skarcimeve që po bën vettingu, bëhet fjalë për shkarkimin e Xhezair Zaganjorit, kryetarit të gjykatës së lartë, I cili pra pavarësisht se e kishte kaluar shkallën e parë të vettingut nga Komisioni I Pavarur I Kualifikimit, u shkarkua për shkak të problemeve me pasurinë, gjetje të cilat janë ankimuar nga kolegji I posaçëm I apelimit, por gjithashtu edhe sipas rekomandimeve të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Zaganjori nuk ka mundur të justifikojë pasurinë shkollimin e djemve jashtë vendit dhe mbi të gjitha një transakcion në lekësh, një transakcion pra prej $16,000 për të cilin nuk kishte justifikim se nga kishte ardhur dhe si ishte bërë. Pyetja që shtrojnë për ditën e sotme, shkarkohet kreu I gjykatës së lartë me 1 miliard lekë pasuri apo rritet besimi I qytetarëve tek vettingu. Pra kur flasim vettingun ne kemi për ligjin në tërësi dhe gjithashtu edhe për atë se çfarë po ndodh pra me sistemin e drejtësisë, sepse ka patur shumë pikpyetje qoftë edhe me kalimin e figurave si zoti Zaganjori që edhe pse me 1 miliard lekë pasuri kanë arritur të kalojnë vettingun, ndërsa duket tashmë që nuk është aq e thjeshtë të kalosh një ligj që sepse nëse të kalon shkalla e parë, sigurisht do të ngelesh në shkallë të tjera nëse nuk je I rregullt me pasurinë anën profesionale, por gjithashtu edhe atë morale. Sondazhin e ditës e keni publikuar tashmë edhe në ekran, rezultati I deri tani shumë 73% po dhe 27% jo në lidhje me pyetjen që kemi shtruar. Keni mundësi të votoni gjatë gjithë kohës në shqiptaria.com dhe Report Televizion. Nisim këtë emision me telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, zonjë, më thuaj. Okej. Mirëmëngjesi, Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Në Shkodra flas. Po, I përshëndes. Po, flasim për vettingun. Po. Nuk më bind, jo vetëm mu, po shumë qytetarë nuk I bind vettingu. Vetëm llogarisim këtë. Nga I morën gjithë këto pasuri, edhe këto që gjoja e kanë kalu vettingun. Për mu më duket shumë selektiv. Atëherë. Se duhet thjesht të thojmë që kena ba vetting. Qa vettingut? Ata kanë pasuri prallore, ku I morën? Përderisa nuk I kanë trashëgimi, ku I morën? Morë edhe këtë Xhezairin, edhe këtë. Morë të shkarkohen të gjithë, do të thush ti këtë vend. Moshën tame, që të kenë edhe pak eksperiencë. Thjesht nuk më bim vettingu që këto bajnë. Është shumë selektiv, edhe dami I marë qysh të kryeministri I parë, e deri të ky I fundit gjithë janë hajdutat më të mëdhej të këtij kombi. Po ky popull është I miran, të fillu prej meje, se nuk po deri vedin për nesh më të mirë. Popull miran që ne I lejojmë më talë mënyrën ma të pas skrupullt me këtë popull. Gjëna, sepse këta janë pasurnu shumë vetëm në kurrisin tonë. Edhe qa kanë ba për ne po marrim valigjet e po ikim gjithë se cili. Unë për veti punoj me 120.000 lekë në muaj. Edhe jam pothuajse kolege me ty. Qa të thosh? Kjo është, të uroj gjithë të mirat, Zoti ta prit të marrë ty e gjithë kolegëve tuaj. Faleminderit shumë që u bëre pjesë e këtij emisioni, më bëre pak kurioz në fakt, gjithsesi mund të ma tregosh pastaj nëse jemi në rrjetet sociale se kush ishe. E falenderoj zonjë nga Shkodra që bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe në këtë momente do të kalojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, nga Elbasani. Mirë se erdhe, faleminderit që bë pjesë e emisionit. Më thuaj. Tani për reformën drejtësi. Po, për shkarkimin e Zaganjorit më specifikisht. Po. Tani dorëheqja e Zaganjorit. Shkarkimi, nuk ishte dorëheqje. Media që ishte e pritshme. Diplomat, jurist, ka qenë kandidat për president. Pra, do të bëndë të gjitha një person. Por, vetingu nuk është vetvetja.
Për shembull, vetimu, a ka lumë kryetar të bashkive të 30 qesorit, ishin parta që janë, rikanidojnë, mandatën 2, 3, 4, 5. A kanë vetimin ta politikanë tanë? Pastaj reforma në drejtësi, këta kanë kështu. Reforma në drejtësi e ka frikë vetëm opozita. Po majoranca nuk e ka frikë. Çfarë drejtësia do bëjmë? Nënës apo njerëkës? Drejtësia është ligj i barabartë për gjithë shtetet, që rregullon pjesën dhe disiplinon të tërën. Pra, nuk është luftë klasësh. Nuk është ne ju dhe ata. Po. Pra, po i ndaj, pra kjo reformë drejtësi nuk mbin fare. Pra, nuk e di se ku do jetin, nuk e di se ku do shkojnë, por nuk mbin. Tani këta kërkojnë se kushti i parë themelor i demokracisë është ndarja e pushtetet. Këta kërkojnë të izaptojnë të gjitha pushtetet në parimin zelenist. Gjithë pushtetin sovjetëve. Tani kërkojnë marrin edhe president. Presidenti i Republikës shkarkohet për 3 gjëra. Kur shkelërën kushtetutën e para, e dyta, kur sopton tërsinë toksore territoriale të vendit, dhe e treta kur bën trashëgiminë e dhënës. I lidh vetë nuk i ka bërë këtë. Atëherë për çfarë e bëj? Për kap edhe president. Pra, kjo është reforma në drejtësi. Për të zbatu, për të pushtu pushtetet, apo për të ndarë pushtetet, për të zbatu kushin themelor të demokracisë. Po. Pra, kjo reformë. Është e sot një me të fjalë që e përbërë, zoti Meta është rama formë, është anti-reformë, është program pa platformë, është ligj pa normë, i nderuar gazetarë. E qartë. Faleminderit dhe ju që bët pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Vjen në rezultatin e sondazhit të keni të publikuar në ekran, ndërsa sigurisht shkarkimi i zaganjorit ka trazuar edhe një herë ujrat në gjykatën e lartë, e cila tashmë është si gjykata kushtetuese, ka dalë jashtë funksionit pasi nuk ka më asnjë lloj aftësie vendimarrje. Kompetencat e zaganjorit i kalojnë Ardian Dvoranit, i cili është i vetmi gjyqtar dhe kandidat pra për në kushtetuese që ka mbetur tek gjykata e lartë. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi, zotëri, mirëmëngjesi dhe urime për emision. Faleminderit që bët pjesë, më thuaj. Unë kam vetëm dy mendime. Dhe ai parafoqit që flet që duket ai s'lexon as gazetat, as nuk e di që çan gjendje kulturore ka ai si qytetar që etj. Jo, mos ndalemi tek ato se çfarë ka thënë parafoqi. Po. Kryesori i kësaj krize të madhe politike janë dy partitë mëdha, por presidenti në shkeljet që ka bërë ka hedhur zjarrit benzinë. E para, e dyta. Këta ullurasën e bërtasën që pëse s'ka gjykat kushtetuese, s'ka gjykat të lartë, s'ka. Këta njës kanë emruar në krye detyrës që nga mëngjesi deri në darkë mendonin dhe bënin pesate me gratë që sot mora 2.000, sot mora 20.000 euro etj. Pra, këta nuk e duan reformën në drejtësi, zoti gazetari i nderuar, sepse kam shumë respekt për kanalin tuaj, mund rrallë dhe flash në këto. Faleminderit. Por, këta nuk duan reformë në drejtësi, sepse po të vemi neve në Bashkimin Evropian, këta sot do dënohen tamam që dënohen kushtetarët në Evropë. Këta duan që ta mbajnë këtë vend të lidhur, qungën, që të bëjnë si që do qefë. Dhe po ju marr vetëm një shembull. Si ka mundësi dje bën dorëheqjen ajo Vitarja Fulani, e cila kanë gjerë të pafajshën me video, me figurë dhe me zë, Ilir Metën për $700.000. Po të kështë ndodhur kjo i nderuar gazetarë, ju respektoj me dy shpit, se jam dhe unë i mëshuar, në botë në një shtet tjetër do ishte bërë tërmet, e kuptoni do ishte bërë tërmet, zhok tot bravo në politikë. Tani, këta janë të tërë të komprometuar. Dhe shkarkimi i Fullanit, i ati Zaganjorit, është maja e icebergut. Këtu të tërë do ikin, do qërren, sepse këtë e ka marrë në dorë Amerika dhe ka marrë Evropa, zoti gazetari nderuar. Nuk mund të bëjmë neve tani si të doj Ilir Meta, që nuk ka përvaki në asë një shtet të Evropës. Unë kam qëndruar 20 vjetë në Evropë, në emigracion. Presidenti në vëndet e Evropës del njerë në 3 muaj në televizor dhe atë e bën atë deklaratën si pas protokollit që ka shteti.
Ky president na del ditë për ditë, gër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 kur I vjen Gordja, shkon e përmjet deri në xhamis deri edhe në ditë për ditë, deri sa të fundi. E kuptoj, e qartë. Duhet të reagojnë dhe të ulen njerëzit të zgjidhen këto krizë e madhe politike, se s'ka ka bosh ky popull. Ka sistem zotëri. Falenderoj. Ata qytetarë që flasin atje duhet të jenë çik me këmbë në tokë edhe me kokë të ftohtë. Gjithsesi falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Pak rëndësi ka se çfarë mendojnë pra njëri apo tjetri, rëndësishme është që të gjithë të përcjellim mendimin në mënyrë të pandikuar. Pra qytetarët deri në këtë moment janë duke menduar që pikërisht të gjithë situata në cilën ndodhet sot sistemi i drejtësisë ka ardhur si pasojë e politikës në Shqipëri dhe mbi të gjitha si pasojë e ndikimit të pandarë të dy partive të mëdha, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, gjatë kohës që ata respektivisht kanë qenë në pushtet në kohra pra të ndryshme dhe në mandate të ndryshme. Presim një tjetër mendim në lidhje me temën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Do të marrim një telefonat tjetër, siç duket është treguar telefonata në linjë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jo përshëndesh, jo në shnet e jetë. Unë që ishna për problemin e drejtësisë si punët. Po. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit se pret të dëgjosh veten në ekran dhe ka vonesa. Më thuaj. Drejtësia është e pamundur më uvnon, e pamundur, për një arsye që votimi të bën me 30 qershor, e Rama si Partia Socialiste, doli me 15% fitues. Nuk fiton në drejtësi me 15%, po fiton me polici, me automatik, me pistoleta, me skopigomet, edhe myt drejtësin, edhe myt popullin shqiptar. Populli shqiptar është tash një vit luftë. Për votën e lirë, për drejtën, për gjykatat që janë shkatruar dërmun, është në luftë. Edhe kja drejtësi nuk vënohet këtu vetë nga kryetari I qeverisë, bashkë me parlamentin e tij, në votën poshtruese që e poshtron parlamentin qytetar. Unë mendoj si të gjitha këto bashki që shkojnë më së mund, në thyp dyrt e zyres ku kanë arrit Partia Socialiste përzi e përkes. Përzi dhe përkes. Se në Shqipëri mu bon kja punë, si Arsini ka arrit me shkollë dhe me besare në përgjësi, edhe me ka arrit shkolla në universitete, me doktor, pedagog, edhe të bakë kja pa drejtësi, që do një kryeministër, e me pushtu një kryeministër Shqipëri, turpi shqiptarëve. Kam edhe për Lulzim Basën. Po, shkurtimisht. Lulzim Basa është një kryetar partije që bën dëgjona të pista, që nuk krem shtabët e luftës për një dalë zëbel. Shtabët e luftës. Edhe me brigata, me thonë da që apo rrim e po bojnë drejtësin e popullit, e po bojnë qifët popullit, e po nërtojnë që do në nërtu Shqipëri, apo nëshë një herë për një vehmuën të zjerin kur të fitojnë me luftë. Nuk banë kështo. Turpi Zotit, pensionitët të vdek uni. Populli fokara s'ka rrugë, s'ka pension, s'ka bukë që ha. Njerëzitikin, vish me ikë në këto kryte e vetë, në hanë I qëtë bukë në për dinjatë. Pa turpi jonë mërë, ku shkojnë më këj popull kështu për e diramen, që do diramen nga ka Mazruqi. Mazruqi që da varë, më kështu mëtë. Ku bëjnë kështu mëtë? A bëhat kështu mëtë? Turp, ju falemderit, për një gjingën që një gjutë, falemderit. Edhe kam respekt që të nëhet drejtësia sa ma parë, drejtësia popullit, drejtësia drejtës, drejtësia që I do një zinjë Shqipnia, e do në tritë. Mirë, falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejtë për drejtë edhe që ndave me ne mendimin. Do të shkojmë tek telefonata e radhës në këtë moment. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alu. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Shumë kohë I dhe ati I folësit, sepse a I ishte I paqatë dhe betre vetë. Tani, për të respektuar pak edhe moshën, për të respektuar pak... Sigurisht që e të gatit më shumë I shumica I unë, po. Po. Përse
për sa folin për çështën e drejtësisë, në drejtësi ka qenë të gjithë pa drejtësia e këtij drame. Edhe unë i referohem fjalës së Aristotelit që thotë drejtësia je pa drejtësia, aty ku je drejtësia pa drejtësi, a katastrofa në ramet. A shumë vështirë për të pastruar hadrakun e drejtësisë me një reformë. Ne shqiptarët e dashëm, ne e kena shpresën vetëm të reforma në drejtësi. Edhe aty le të flasin njerëzit, se është në selektive, thotë, aty bëjnë pjesë edhe të hujtë, edhe nuk i nërë që të bëjnë dollavere në këtë punë. Asaj, pa reformë drejtësi, pa një drejtësi, shtetë nuk ka si hesën. E dirama që kur e ka marrë shtetin, a i ka punu me vështësit nga. Duhet të gjykohet në vështësit e ti. Edhe ka punu e jelë të kërin shumë, se dhe të mëshorat në vështojnë zhvendimin e vendit, mërtimin e vendit që po, edhe sa punohet edhe sot rreth Shqipërisë. Nuk ka aktivitet, punët, nuk ka tender, nuk ka zhvendim në këtë vend, se që janë turë si bishat qatë të tërmura, sikur të shefi, sikur të parizajri, sikur të kudo, alaborete fatkesi e komit, ku presidenti nishoni, dhe ke prish ke gërë të nishani. Atë të prish president, të prish gërë, me së më bëka miliojnë, si së të me këvi. Nuk ka rast më të keshe, nuk ka rast më të pashar, nuk ka më rast më antikaptare, se e gjata shqiptare, me në krye plakun që jetë drejtim nga istikomi. Mirë, qartë. Ju përshëndes edhe faleminderit për kohën. Faleminderit edhe ju që bët pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të shkojmë tek telefonata e radhës në mënyrë që të marrim sa më shumë zëra qytetarësh dhe të mos ndalemi me komente apo të humbasim kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit se është zër shumë i lartë dhe ka interferencë. Më thuaj. Po. Në Aurora flasim. Po, përshëndetje për vlonjatët. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, mendimi për temën. Po. Struktura që po vogi populli shqiptar është ish PD-ja, Partia Demokratike. Po, të gjoj, po. Somëllari të rete që e Partia Demokratike, për allo që nga në të tyshi dhe deri më sot. Janë majmur dhe janë pasërur të gjithë intelektualet që nga avokate, doktora, nuk diskutohet muhabet. Një vjetë papi këtërbi, presidenti thotë që ka shkrive dirama gjukatat kushtetuse. Ata i oqi vetimus dhe oqi kryeministri. Për gjonë. Po. E i dhe të unë me kisha me mjekësin. Me mjekësin se më dhe një tragedi, mjekësi spitalit. Nën Tereza i thënë që nën Tereza nuk e meritonaj e ishë për mua spitalit vdekjes. Me gjonë. Po, po të gjoj shumë mirë. Më bëmë grunë operacion edhe ma ekzekutu. Se unë nisën mas paras. Nuk me ndoj që qëroj. Më falë se kam emocione. Jo, s'ka gjoj, kuptoj. Kuptohet sigurisht, është një situatë tjetër ende shpeshen fakt. Në morë mi kaf, Busa Fargjani, Nikolaj Kacani. U bën nga rëndë për jetën dhe si përfundim ma ekzekutuam. Po fati tyre e mori djarje që u gjenë në Itali. Edhe si përvëndim, ishte bërë mjekimi i keq, operacioni bërë për i bret, e i bërë Nikolaj Kacani dhe zore trash, dhe si përvëndim në roje. Me gjitha dhe falemderit. Mirë, qartë. Falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt, sigurisht janë ka dhe situatat e tjera të rënda, pra dhe që gabimet e mjekëve shpeshherë kanë krijuar edhe fatalitet apo tragjedi të tilla në familje, por gjithsesi më mirë u bëft. Kalojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Do të presim vetëm pak sekonda pra derisa ta kemi edhe komunikimin e drejt për drejt në studio me një tjetër telefonues në lidhje me temën. Përshëndetje, mirë se erdhe. Lidhur me temën. Po. Shpresa e vetme e këtij populli është vendosja e drejtësisë. Edhe pse akoma nuk kanë përfunduar organet e drejtësisë, rezultatet janë të shkëlqyera për mendimin tim. Dhe pse? E para, u detyruan njerëzit e korruptuar që të tërhiqen gjyqtar, avokat, prokuror nga vettingu, për arsye se nuk justifikojnë dot pasuritë. E dyta, gjatë vettingut u hoqen shumë nga këta gjyqtar dhe avokat dhe prokuror. E treta, u detyrua opozita që të bëj bojkot, u detyrua të djeg mandatet, u detyrua të dalë në rrugë. Pra e gjithë kjo veprimtari politike e gjendjes së sotme të Shqipërisë e ka bazën vetëm të sistemi drejtësisë, si i vetmi mjet që vën vend drejtsinë dhe mbron qytetarët duke ndëshkuar pa ndëshkueshmërinë. Të gjitha përpjekjet që bën, asnjë kauzë politike nuk ka patur opozita për të protestuar, as për bojkotuar, as për ndjekur mandatet. E vetmja kauzë është si të shpëtojnë sistemit të drejtësisë, për të cilin janë garant se ne nëse analizojnë dhe shtyp dhe botohen të gjitha ato portalet, vendimet e portaleve, me gjitha ato akuza që i bën domethënë udhëheqësve të sotën, që nga Sali Berisha, Lulzim Basha, Gjirmeta, kupton? Ata duhet të qëndërshkuar prej kohësh. Prandaj besimi, jo vetëm qeshëritur, por nuk duhet hedhur fare dyshimi, se vetëm te ajo është shpresa e këtij populli. E qartë, mirë, të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt dhe që ndave mendimin me ne. Deri në këtë momente rezultati i sondazhit pra avion të jetë njëri dhe ju e keni të pasqyruar edhe në ekran sa herë që telefonatat janë pjesë e këtij televizion e këtij emisioni pra dhe japin mendimin e tyre, ndërsa në këtë momente do të presim një tjetër mendim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Besit lutem me thuj temën e ditës se nuk janë para televizionit. Shkarkohet kreu gjykatës së lartë me 1 miliard lek pasuri apo rritet besimi i qytetarëve tek vettingu? Po. Me krijime gjykatës konstitucione, me krijime e disë gjykatës tjetër rastishme, të mendoj se besimi i qytetarëve rritet në maksimum. Po. Sepse vetëm këtësia e qytetarët mund të presin diçka. Por kemi thënë gjithmonë që një drejtësi e pavarur dhe kam bindjen me që drejtohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Këshilli i Evropës, kam bindjen që organet gjyqësore të cilët do të ngrihen, do të kenë, si më thonë, pavarësinë e plotë tyre për sa i përket punës tyre të përditshme. Dhe kam bindjen plot. Por më vjen keq dhe është themi aty llave zoti Besin asë me jepet mundësia, në lidhje me qëndrimin i pëman akoma opozita. Nuk po gjenë gjuhën e përpashët, absolutisht jo. Po parash më keq se bashkë me te është bashku dhe i nderuar i president. Nuk o kuptohet që këto janë shqiptare apo se janë shqiptare. Nëse flasin për shkeljen e kushtetutës, zotit pajnë për shkel presidentit, zotin. Duke qenë garant mbi palët, ai të që nuk është më garant mbi palët, për ka dalë garant i një palët tjetër. Ka dalë hapës. Fare hapës. E lejnë të që. Shkojnë. Presidentin ndërhën drejke grevisët ose protestusit e teatrit. Shpune ka presidentit tjetë gjatë, lutëm shumë. Qëfar i duhet presidentit këtë punë? Përse ndërhën presidenti? Qëfar kush liq ose kush organ gjyqësor e lejon këtë zotin që shkojë të thonë, sepse është garant i kushtetutës. Që hinë punkti personi në momentin që qeveria ka marrë një vendim. Pra, këtë deri ku në vendimi qeverisë. Pra, i kërkoj shumicës sa më shpejt përshpejtoj procedurat për të shkarkuat person, sepse ky përsjellja e Marina jashtë zakonshme e popullit shqiptar dhe po pengon gjithçka. Pa çka që deli me deklaratë të Shtypit të tillë, jo presim me hapjen e negociatave, ky është kundra hapjes negociatave.
Kisha falenderoj shumë për minutat që ndeti thotë. Faleminderit edhe ty që bëre pjesë e këtij emisioni. Jemi ne, kështu që do të kalojmë në këtë momente tek një komunikim i radhës, shkojmë tek telefonata. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit edhe për idetë shumë. Po, më thuaj. Për vetingon. Shpar vetingon është kë nëse persona dalin që pas kanë vjell ose tek e kanë marrë këtë pare dikun tjetër, si të ka mundësia për me hjekësat, me shaku, si shakohet, po me shaku, po si po, po pse mas me marrë atë pasuri që në qosë e ka vu me djesë të tërkujt. Shfar vetingon është kë? Me hjekë për pune? Të atë pasuri me alan, në qosë është me fakte, se njoja pasuri, ka ardi ka dhe nuk e ka fitu me djesën e vetë. Pra aja pasuri pse mas me marrë, të tonve, jo njihit, po tonve, po dhe na si privat. Që ose na gjenë dikush patlishëm një gjo, ta mërë thilë shteti. Për shoj arsyet, atër është veting. Jo veç me gjithë ku ka mënësina dhe me hjekë për i punet. Po pse, ati si ja ka i bata së sen. Po këta kanë vu pare si spaktit edhe një 50 vjetë, me një pare ata jetojnë. Dhe s'ka nevoj atër asë për një asë për kërkend. Pra s'ka si mu vu vetingun këtë njërë. Shkodra jonë, vetëm me shkodrën tonë, shipe qa ka bojnë shkodrën tonë se nuk e gjenë një dërisi më të vëtël, more në gjukat, more në përditin e ka folim e ta biseda dhe kush nuk në ka me vështë. More vetëm rësë, asë kun tjetër mas hajtë si nuk u bo mundësia një kryetare bashkijet, si dele luftën atje për karrigen, edhe nuk del me shërbyë këti i popull. Qa ku duhet drejtësia, ku me gjithë në drejtësin? Shkën të zyret, nuk të këthem kush gjevap. Shkën të tjetër se hapë kjo atisa, kjo parti socialiste, këtu është një konkurencë pa shpirtë, pa të nërshme, nuk i gjeni drejtim kun, as nuk e gjeni një përfajsim kun për këtë popull. Një presan, si vjellë për të zëtë, ose një smjaq, ose një njëre, si shkone vjellë një bicikletë, ose vjellë një gjo, hinë bruk mi 20 vjetë, mi 90 vjetë. Një presan, si po vjellë të ta atë pasuri, nuk kena si ditën bruk, as si merët e pasuri. Po ku ka në me gjithë drejtësi për popull, mërë. Kja është një të mërë për këtë vend. E qartë, kuptoj. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt zonjë. Sigurisht që ka problemin pra edhe në qytetin e Shkodrës të tilla, siç i përmendët gjithashtu edhe me kthimin e informacionit për kur ke për të marrë një informacion për diçka caktuar, pra që të shqetëson, kështu që informacioni dhe transparenca mbeten ndër problemet kryesore të shoqërisë ku jetojmë, pra sepse nuk të pret njeri dhe nuk të kthen kush një përgjigje për hallet apo problemet që mund të kesh. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit, mirë se erdhët. Më thuaj. Kjo është një vërtet që është drejt, edhe shkarkimi i zaganjorit jo atij, por gjithë tyre që janë të korruptuar, është fatkeqësi e madhe që të lehen të tjerë. Këta janë peshqit e mëdha të Shqipërisë. Sepse kanë bërë me politika i ka bërë, i ka përkrah, i ka shtrydhur për veti, këta kanë shtrydhur popullin. Edhe nuk do të jetë mëshirë drejtësia, ose spaku që ngrihet. Prandaj sot në Shqipëri është bën një armurje madhe, është bën një tepalid madhe i pa parë, që asnjëherë në të vitet 30 vite që janë, nuk ka ndodhur. Pra Soldan Erdogani po komandon Shqipërinë, ose Soldan Rama i lidhur me fuqinë e me gjithë për fatkeqësi e madhe për popullin shqiptar. Ja, kështu është Kosova, kështu është Shqipëria. Domethënë një rrëmuj totale. Edhe europianët do të mulin kam për demokracinë në Shqipëri. Pra dhe vjen shumë keq që ne po vujmë, populli 60%, 65% nuk ka është në gjendje të mirueshme. Oligarkët e sfallxorët e dalin për ditë ekranat që ne jemi shteti më i pasur, jemi shteti janë fatkeqësi e madhe për popullin shqiptar që në këtë kohë ne vujmë dhe një pjesë të madhe 30-35% domethënë kanë shtrydhur, janë të shtrydhur këtë popullin. Ku do të shkosh në zyrat e shtetit, majtë të gjatë. Është fatale që nuk punë kush më, pa usell, pa të vjen shumë keq, sinqerisht vjen shumë keq. Edhe ta Sultan do të shkatruar. Ja institucionet, mund lidhen me institucionet. Ku janë institucionet qytetërore, një shtet demokratik që pretendojnë me hinë Europë.
si heshtë Europa për këtë institucione. Njëni del nga parlamenti, tjetëri, jam unë s'ka tjetër, ore zotri, zgjedhjet e 30 qershorit, do më thonë, janë fatkeqësi për këtë tonë, janë fatkeqësi, duhet në hyrë bota, Shtetet e Bashkuara, Europa, por po flenë gjumë edhe nuk e shikojnë gjendjen e popullit shqiptar. Me sa duket nuk e duan mirë popullin shqiptar. Pra, Sultanrama do të keshin dorë. Na bë punë teatr. Ku ka teatr, ku klash më të madh se kryeministri shqiptar. Teatri kujtoi, drejtori i teatrit ku ka kryeministri me veshjet e tija ekstravagante. Që s'është kund. Se betohem për ta mbyllur një fjalë të lutem. Po. Pietri Dinak dhe Nastradin Hoxha. Tekstualisht është edhe ky. Faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Falenderoj që bërë pjesë e emisionit, më thuaj. Me temën, unë jam për një po. Se reformën drejtësi po e bën punën e duhur. Dhe shkarkimi i Zaganjorit, një gjyqtar, këti shumë i përfolur, dje ishte tregonte më së miri se kjo reform po funksionon. Aq po tepër, kur edhe shoqja juriste dha dorëheqjet. Pra tregon se kjo është një familje gjyqtarësh, por jo vetëm gjyqtarë, por një familje hajdute. Por ajo që duhet shtoj, duhet të them se gjithë ta gjyqtarë që nuk justifikojnë pasurinë, që japin dorëheqjen e tjerë, to duhet të dalin para gjyqit dhe të tregojnë për gjitha gjyqjet që kanë bërë, se këtë pasuri ato e kanë dhënë duke bërë gjyqje të padrejta, duke i dhënë të drejtë atij kriminalit që i ka dhënë para dhe duke i mohu të drejtën atij të ndershmit dhe që s'ka pas mundësi t'ia bëjë para. Pra këto duhet të shkojnë para gjyqet edhe duhet t'i konfiskohet e gjithë pasuria. Diçka kam për teatrin. Po. Po është dhja të aleancën e Bashës, e Partisë Demokratike, e LSI-s me qytetarët. Ato nuk janë qytetarë. Unë nuk shikoj as i Tiranës, qytetarë Tiranës, atje në ato protesta i që të klasin. Shikoj sa fshatarë që kanë zbritur para 20-30 vjetësh, që absolutisht nuk kanë shku një herë teatr. Nuk e dinë çfarë është teatri edhe çfarë kushte duhet ketë një teatr bashkëkohor. Ato shkojnë. Edhe ajo që më bë përshtypje, thot Basha që kur vim pushtet ne do ta mbrojmë, jo vetëm do ta mbrojmë, po ta bëjmë monument kulture teatri. Teatri ka për të s'ka për të hënë 2 javë, ka për ik teatri. Ai kur të vim pushtet, edhe i Budina delethon që nëse Basha do ke mbaj principit kur vim pushtet, unë do të tërhiqem. Kur vim pushtet Basha në 2025 do të pritet sigur. Pra një ignorancë pa tyre militantëve do t'i rekomandoja që kur të prishin teatrit, morin garnitull, ta çojnë familje, edhe ta marrin aty ke koka divonit, ta bëjnë diku divoni i tull teatrit për sa të shmollën për teatrin. E tjetra kam lidhje me për gjyqtar, desha di, këto gjyqtar që kanë dalë në shkelje. Po. A janë të si janarit, sa janë të si janarit, sa janë të Gërdesit, prej tyre, sa janë të rrugës Kombit, që e kanë kalu vetingun, apo kanë ngellur të gjithë vetingë këto, ose të asaj videos prifti meta për 700.000 euro etj. Nuk e di, nuk e kam qo se di një gjallë, po kur të keni mundësi sot, derse di tjetër mund ta tregoni se realisht nuk e di. Faleminderit dhe të pashim. E qartë, mirë, falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt, ndërsa do të kalojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit sepse ka shumë interferencë. Po? Po, të falenderoj që erdhe në emision. Mendimi për temën. Po pres. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, më thuaj. Dëgjoj. Po. Po, është për të çuditur po edhe po dalin të gjitha ata që shkojnë atje ke teatri, teatr tamam. Ne teatr shikojmë ditë për ditë. A nuk është teatr parlamenti sot? Edhe ka 30 vjet me atë parlament që po vuajmë me fjalë teatr shikojmë atje. Po ky teatri çfarë është ky? Unë me fjalë për veten time e mbaj mend atë teatrin që në vitin 50 që e kam para të. Aty i thoshin me fjalë që ke shtëpia publike.
Kjo është i publiki tani u bë teatr. Që është ky teatr aty mërë? Është turp mërë që të qëndroj një stan aty mund mes ministrive. A i duhe shprishur 20 vjetë për para mërë. Nuk e dim që s'po bëjnë më me atët. Që është kjo politikë që meret me teatri? Nuk po meret me qytetarë, se kanë ujë, kanë drita, apo qa kanë, qa hale kanë. A e di që neve po qëndrojmë këtu në Tiranë, po qëndrojmë pa ujë me 2 javë. A nuk është turp më për usjesin? A nuk është turp më për bashkin që nuk e kontrolon atë nërmarje që kanë varësi? Si është më kjo punë këshu? Të rishë në muajnë korik pa ujë në Tiranë. Palere në për qytetet tjera, palere më tutje. Qa do shikojmë me atë president më që shkon aty si kukur me ishalë do të bëja i propagandë për qështjën e teatrit. Qa teatr do meret me teatra i qanë, nuk ka turpaj që meret me atë punë, nuk meret me gjëra serioze, nuk e len drejtsin që të shkojnë në vënd si duhet, që së kjo që u që Amerika të bëja drejtsin. Që është kjo punë shumë, o që është kjo turpi madhë? Qanë këta të Partisë Demokratike që meren me këtë punë, të meren me biletat e autobusëve, se si janë autobusët, se si nuk zbatojnë orar që në çdo stacion duhet këtë orarin ku vjen autobusi. Që është kjo punë, mor? Na kanë nënë në 4 rrugët, mor, të meremi me punën e teatrit. Që është kjo teatr? Duhet ishte shemur para 20 vjetës. Edhe pën gabime e dira ma që nuk e shemë. Ti ata jakun ti apë atyre që vinë vërdale atë e po si langu. Në kanë mërzitur, jashtë mase në kanë mërzitur. Duhet kemi besim që kjo drejtësi që vjen, se për ndryshe neve në ka hangër ujku. Na iku elementi ri, na iku nga vëndi mor. Që është kjo punë? E qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e këti... Po, është puna se gomarin e hangri ujku, ata kërkojnë me isherë, gomarin që kujtonë se është në vëndër. Ka marë fund të punë, drejtësia të shkojnë në vënd. Edhe të gjithë ata që do t'i kapi drejtësia, leti shkrydhi mirë. Në qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë. Falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt. Do të marrim një tjetër mendim qytetarësh në këtë momente. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Po, përshëndetje. Të lutem shumë, më litë qik me gazetarin. Po, drejt për së drejti me gazetarin në studio, më thuaj. Urdhë? Drejt për së drejti gazetarin në studio ju flet, më thuaj. Po, alo. Po, përshëndetje. Alo. Po, të lutem... Shumë pa humbur kohë të telefonata e radhës, për mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Nëse duket ka probleme me linjën që telefonatat nuk arrin që të futen në studio, do të tentojmë edhe një herë tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çast se pra derisa ta kemi gati telefonatën e radhës, ndërsa ju kujtoj që sot jemi duke folur pikërisht për shkarkimin e Xhezairit Zaganjorit si kryetar i gjykatës së lartë pas mos justifikimit të pasurisë, shkollimit të djemve dhe një transakcion për $16.000, të cilin nuk ka arritur të sillte prova para kolegjit të posaçëm të apelimit. Ai ka kaluar shkallën e parë në komisionin e pavarur të kualifikimit, por kolegji i posaçëm i apelimit e ka ankemuar këtë vendim dhe gjithashtu edhe operacioni ndërkombëtar i monitorimit pra ka dhënë rekomandimet e tij në lidhje me rastin e Zaganjorit, duke thënë se duhet të shkarkohet nga detyra. Në këtë mënyrë gjykata e lartë bëhet ashtu si edhe gjykata kushtetuese pa të drejtë vendimarrje dhe një gjykatë e cila është inekzistente, pra siç ka kohë që edhe gjykata kushtetuese nuk mund të marrë asnjë vendim. Të gjitha kompetencat e Xhezairit Zaganjorit do t'i kalojnë Ardian Dvoranit, është antari i vetëm i kësaj gjykate i cili është edhe kandidat për njërin nga institucionet e reja të drejtësisë. Provojmë të shkojmë tek telefonata e radhës në këtë moment. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Një tjeta. Po, më thuaj. Të lutem, uli zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Kemi me 2 veta. Jo, si që duket ka problem linja, po uli zërin televizorit dhe më dëgjoj vetëm përmes telefonit. Po, e ullun. Po, më thuaj. Të shi, në ratë të parë, çdo anomali që vjen këtu në vendin tonë është mashtrimi. Është për të habitur
se partia politike e djathtë për të gjitha problemet që ngre, si që është ajo e teatrit, ose problemi drejtësisë, ose ajo e unazës, të gjithë dalin në krye ata politikanët e Partisë Demokratike dhe përpara popullit demonstrojnë se do ta bëjmë ne, drejtësinë do ta bëjmë ne, çmime do t'i ulim ne, rroga do i ngrejmë ne, dhe përfundimisht nuk bëjnë asgjë. Të gjitha këto, më dëgjoni? Po, të dëgjoj shumë mirë. Për të gjitha këto, populli nuk përfiton asgjë, sepse vetingu me vërtet e pastroi ata gjyqtarët që janë me mira dosje të mbyllura, por përfundimisht ato abuzimet dhe që dokumentuan sepse ata kanë vjedhur, ku është ajo pasuri? Ajo është pasuri e tërë popullit. Prandaj unë për të gjitha këto jam i mendimit që vetingu kur merr vendim që ata e pushon nga puna, një në radhë parë duhet të sekuestroj tërë pasurinë. Se e ka vënë në mënyrë të drejtë apo të pa drejtë. Po. Desha të preket atë për sa i përket në politikë, shumë keq është futur edhe presidenti. Presidenti është i tërë popullit dhe nuk është i një force politike. Ai doli dije edhe bëri një deklaratë përpara atij të dërguarit të OSB-së se zgjedhjet ajo partitë politike duhet të bashkohen, të hyjnë në konsensus dhe të marrin masa për sa i përket zgjedhjeve të 13 tetorit. Që janë këto zgjedhje më? Kush e dekretoi që u bën zgjedhjet më 30 qershor? Ishte dekreti i presidentit. Ç'është ky dekret tjetër? Që nxjerr presidenti. Ky sharlatan nuk është president. Populli e çorojën tonë. Ky gjithmonë për krahasi i PD-s, për krahasi i gruasia. Do me thënë që ai është kryetari i LSI-s akoma. Po. Kjo është për të vënë duart në kokë, sepse presidenti merret me politikë, nuk merret me gjërat kushtetuese që i jep të drejtë kushtetuta. E qartë. Mirë, unë të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po, përshëndetje nga Shkodra. Po, faleminderit që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Janë shumë debate për të rrjedhë qershorin e gjona. Me kujtohet të gjitha votimet para 19 me një parti sigurisht. Por mund ta quajnë fitore për shembull e majta këtë tip votimit, një e dyta edhe a mund quhet fitore edhe djasta dorëzimi mandateve edhe me datën 30 qershor me pjetë gjumë 24 orë pa i dalë gjumi. Pa, nuk e di se ku do të shkojnë Shqipëria këtë gjënje. Edhe tjetra për presidentin e nderuar, me respekt sigurisht a presidenti i Shqipërisë, po data 13 tetor e me datën 17 e 18 mledh Bashkimi Evropian për me dhanë të drejtën Shqipërisë për negociatat dhe për këta gjërat me fjalë. Po si ka mundësi me në 2-3 ditë, po bëjmë 7 sa vjetë gjoja të çlirimi i Shqipërisë, edhe da nuk ka kuptu a 28, a 29 se kur ka në çliru. E duhen me zgjidhta problemet politike, ekonomike, juridike, me në 2-3 ditë. Pra, shifet bitingu, shifet pasuria prokurorëve, gjykatësve, politikanëve gjallë. Pra, asnjë nuk justifikojnë pasurinë e tyre, por do të nisa dhe ka ana tjetër. Edhe të varfënit shqiptar nuk justifikojnë kurrësi varfëninë e tyre. Nga u ka ardhur varfënia, çfarë padrejtësina janë bën në Shqipëri, pse janë kaq shumë burgje vetëm me popull, si jashtë shtetit, si mëna shtetit shqiptar. Është liçë për me vullë vetë Evropa, Amerika, mos me një gjuhë fjalë parlamentit, as kërkujnë në botë
në që puna se donë popullin shqiptar, nëse se donë popullin shqiptar të marrët me politikën. Pra politika që gjenjë den këtë gjenje. Kur gjatë tjetër rinia shqiptare ose njerëzit e tjerë, po sigurisht që do të kërkojnë stërhime politike, kanë të drejtë kërkojnë stërhime politike, se gjenja ka shku den këtë gjenje, kapim ekonominë. Ka rafët ekonomia, ka gjo, ka që biznese, ka gjona. Mëra, kush e kontrolën biznesin shqiptar? Unë e kuptoj shumë njerëz dhe se edhe si shoqat konsumatori këta, se si bëhet biznesi në Shqipëni. Nuk bëhet biznesi kështu, është direkt fajtor politika që nuk din as me drejtu në rregull, as millon të drejtën të tatim taksave se si duhet me punu gjo. Këta janë në Shina, thot, jena në Shina, jena në Bina, po janë Shina drunit, janë Shina hekrit. E qartë, e qartë. Ka shku gjenja shumë e ranë. Mirë, unë të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni, si pas sondazhit deri në këtë moment 75% kanë votuar po dhe 25% janë jo, ndërsa në këtë moment e kam përshtypjen që kemi 2-3 minuta kohë për të pritur edhe telefonatën e fundit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se erdhët. Presim telefonatën e fundit. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, i beso. Po, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, 3 minuta nuk po të ndërpres se jemi në fund fare. Më thuaj. Gjithmonë i fundit flason se... Po, ka lezet se mbyllim shumë mendimet zjora. Mbyllun. Po, më thuaj. Edhe bastioni i fundit berishist, ai kryetari gjykatës lartë Zaganjori Ra. Pra kur del fiasko zero, kryetari gjykatës kushtetuese dhe ai lartë vajhalli se shkamber poshtat atë tjerët. Ta kjo drejtësi është 90% e degeneruar e korruptuar. Prandaj Amerika dhe Evropa kërkuan që të bëhet reforma në drejtësi. Por kjo ka alarmuar shumë 2 bastionë të kryesorë të kësaj krize, Sali Berishën dhe Elin Metën. E shumë interesant, Elin Meta me i cop letër në dorë shkoi dorëzoi në gjykatën kushtetuese një aktakus për të gjykuar çështjet e tija. S'ka nevojë Elin Meta të merret me OSBE-n për të zgjidhur problemin, e shumë e thjeshtë. Ai ti thot Saliu që Luli të bëj takim me Edi Ramër dhe maron çështja. Po ai nuk e le Lulin të bizetoj dhe pa bizetuar edhe me armikun, se kjo ka ndodhur edhe në lufte, nuk mund të zgjidhen problemet e një vendi. Prandaj fatkeqësia kombëtare e këtij vendi është Sali Ram Berisha, ai është intriganti më i madh i shekullit 21. E qartë, mirë. Kaq, ju faleminderit, beso. Faleminderit, ditë mbar, do të dëgjojmë sërish nesër kam përshtypjen me që telefonon gjithmonë. Falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të kësaj hapësire të drejtë për drejtë edhe për ditën e sotme. Kemi nisur që nga ora 6:30 fillimisht me ditët kryesore të gazetave dhe më pas tek hapësira e telefonatave duke përcjell çdo mendim qytetarësh në lidhje me temën e ditës. Sondazhin e ditës keni mundësi ta votoni gjatë gjithë kohës tek faqja e Report Televizion.